Shoqata Kulturore Kërçova në Zvicër përmbylli me sukses turneun tradicional kërçovar në futboll gjatë fundjavës në Zvicër, duke mbledhur bashkatdhetarë të shumtë në një atmosferë sportive, miqësore e vëllazërore. Sipas njoftimit të Shoqatës Kulturore Kërçova në Zvicër, në këtë edicion morën pjesë 16 ekipe, të cilat kontribuan në mbarëvajtjen e turneut përmes lojës korrekte, disiplinës dhe frymës sportive. Fituesi i turneut u shpall ekipi FC Leshnica, i cili zuri vendin e parë. Në pozitën e dytë u rendit Shoqata Drogomishti i Vogël, ndërsa vendi i tretë i takoi Shoqatës Humanitare Tuhini. Në vendin e katërt u rendit Shoqata Aranjel në Zvicër. Organizatorët ndanë edhe çmimet individuale, ku titulli lojtar më i mirë i turneut iu dha Florent Osmanit, ndërsa çmimi portieri më i mirë i turneut shkoi për Ismail Ismailin. Nga Shoqata Kulturore Kërçova në Zvicër u shprehën falënderime të gjitha ekipeve pjesëmarrësve, sponsorët, kontribuesit, tifozët dhe të pranishmit, të cilët me mbështetjen e tyre ndihmuan në suksesin e këtij manifestimi tradicional sportiv. Ndërsa kryetari i Shoqatës Kulturore Kërçova në Zvicër, Resul Mehmedi, për televizionin Uskana, u shpreh i kënaqur nga organizimi dhe nga pjesëmarrja e sportdashësve, duke falënderuar të gjithë ata të cilët ndihmuan në organizimin e këtij turneu. Njëherë përshëndetje të gjithë kërçovarëve në këtë përcjellje ja dërgoj përmes televizionit Uskana. Falenderojmë që do ta pasqyroni këtë turni sot, këtë turne në Shoqatës Kulturore Kërçova, do ta pasqyroni te kërçovarët. Organizimi ka qenë në nivel, pjesëmarrja është siç e shihni është shumë e madhe dhe falenderojmë të gjithë pjesëmarrësit të cilët kanë ardhur dhe janë sot të prezent. Dhe njëheri dua të falenderoj ekipën që na ndihmon vullnetarisht, një numër i madh vullnetarësh prej 50 personave që na ndihmojnë të gjithë kërçovarë dhe kjo është shumë e vlefshme dhe i falenderoj, shfrytëzoj rastin të falenderoj. Edhe pse temperaturat larta janë, pjesëmarrja është Temperaturat janë të larta, mirë kjo është pjesë që s'mund ta kontrollojmë na, është me presidentin Pjesëmarrja është e volitshme. Ama kushtet janë volitshme, stadioni është shumë në kushte të mira që i plotëson nevojat tona për të organizuar këtë turni me sukses. Sot vime këtu. Zotin Pasholli që kemi fotograf si gjithmonë aktiv. Faleminderit edhe ty Minir që je prezent dhe na përkrah në këtë formë që ta pasqyrosh këtë turni përmes televizionit Uskana. Faleminderit shumë. Përshëndetje televizioni Uskana, sot jemi këtu në Zvicër 21 qershor 2026. Temperatura 34, po deri në 52 jemi të qëndrueshëm. Shefemi, takohemi njëri tjetrin, luajmë futboll, bashkojmë njerëzit dhe përshëndesim gjithë kërçovarët në gjithë botën. Edhe pjesëmarrësit nga vende të ndryshme të Kërçovës u shprehën të kënaqur nga turneu i sivjetshëm, i cili ashtu si edhe viteve të tjera u shndërrua në një vend takim për kërçovarët. Ne kemi edhe ish kryetarin e Shoqatës Kërçova, si ndihesh sot? A është ma mirë të rrish në tribina? A është ma mirë? Do që bo dhe njëherë se ka nevojë, vetëm funksionojë shoqata. Bravo, të lumtë. Ekipi Uskanës të Minheni, ju vini për çdo vjet. Çdo vjet vim, jemi me një madhe për të gjithë shoqatët, ma shumë ana futbollistike, bane shumë katarë, të gjithë shoqërinë të vizitojmë, për të ba faleminderit edhe për mikpritjen dhe për respektin që na bëni çdo vit. Studio Uskana, respekt për këtë incizim të bukur që keni bërë, madhështor. Si u diket, duket sot kjo? Faleminderit shumë, shumë bukur, eh? Uskana, jeni kanë dhe do jeni gjithmonë. Respekt, kalofshi mirë. Ju merrni për çdo vjet në gjitha turniret e Kërçovës, Po. edhe te shoqata Zajazi, edhe shoqatës Kërçova. Çfarë moshe më fal, ani se të pyes? 52 vjet. Aktiv? Për herë. Të lumtë, ha? Faleminderit. Ju jeni për ekipin Shoqata Humanitare Tuhini. Tuhini. Këtu kemi edhe një ish antar të kryesisë shoqatës Kërçova. Në rastin të përshëndes të gjithëve. Kënaqësi e veçantë. Padyshim. Shefet e njësionit shikuesit. Këtu kemi në doktorin Florin Cucullin. Mirë se ke erdhur në turnirin. Si ndihesh sot? Sot je si shikues? Super. vend. Kiç unë vret ama Hajra që isha kërçovarët bashkë. Faleminderit. Këtu e kemi edhe këtë më të madhin të shoqatës Bukurimi, si ndihesh sot? Super. Si është organizimi ti kujdesesh ma? Si i ke ekipin këtu? Ma të mirë, po. Janë krejt vullnetar. Kërçova, Zajas, Cërvec, vullnetar, Shitovë, Llapki Doll. Llapki Doll, Garan, Zajas, dishta. Dhe me thonë kërçovar, Bitë gjitha kërçovar. Këtu kemi Garanas, Garanas gjithmonë. Hil gara, viz garona. Hil është promotori. Po, dihet. Okay.